Olsej, përpara mbylljes së ambasadës iraniane, siç e përmendit ju, si kanë qenë marrëdhëniet me Shqipëri, Iran, pra kanë pas marrëdhëniet e mira dhe a ka sponsorizuar, a ka investuar Irani në Shqipëri apo në Ballkan? Marrëdhëniet e Shqipërisë me Iranin kanë qenë fantastike, sidomos që kur ka rënë komunizmi në 1991 deri në 2022, megjithëse këto marrëdhënie patën fërkime në 2016 kur Shqipëria pranoi që të strehonte grupin e terroristëve Mujahidin. Irani ishte shumë i pakënaqur nga kjo. Megjithatë, Irani ka investuar me ndoshta miliona dollar në Shqipëri. Unë përpara se të vija në studion tuaj, isha në TVSH-ja ku Bejdo Malo më përmendi ndër të tjera që Irani ka paguar Baba Mondin e kryegjyshatës, Dritroa Gollin, shumë poet dhe intelektual shqiptar. Irani ka organizuar sa konferenca, seminare, janë botuar libra, punime akademike mbi marrëdhëniet kulturore shqiptaro-iraniane. Në Iran, Naim Frashëri, që është heroi kombëtar i Shqipërisë, është shpallur pak a shumë heroi përbashkët. Biles në Iran ka edhe një pull postale në emër të Naim Frashërit. Dhe Irani ka investuar shumë në Shqipëri, nga që ata e shikonin Shqipërinë si pjesë e arealit të tyre kulturor. Domethënë, ashtu sikur iranianët e shohin fjala Pakistanin, Afganistanin, Tadjikistanin, ashtu e shikonin edhe Shqipërinë. Dhe këtu një fakt me shumë rëndësi ka patur komuniteti Bektashian. Bektashianët kanë fenë e iranianëve, janë shiit. Dhe nëse dikush viziton kryegjyshatën, që nga ato fotot e mëdha të Imam Aliu, të Qerbelas, janë të gjitha iraniane, i kanë sjellë iranianët këtu. Dhe dua të them që iranianët e shikonin Shqipërinë si një vëlla të vogël në Ballkan, dhe iranianët përveç investimit në fushën e shkencave kanë investuar në arsim, kanë patur shkolla këtu dhe kanë shkolluar me qindra qytetarë të Shqipërisë në Republikën Islamike të Iranit, të cilët sot punojnë që nga policia antiterrorit në Ministri të Brendshme, në SHIK, në për ministri të tjera. Kemi patur nën kryetar bashkie që është shkolluar në Iran, dhe kemi marrëdhënie edhe familjare, ka shumë shqiptarë që janë martuar me iranianë, që kemi familje shqiptaro-iraniane. Pra investimi i Iranit ka qenë masiv dhe prishja e marrëdhënieve diplomatike që ndodhen me Iranin në 2022 erdhën si pasojë e agresionit izraelit. Domethënë, kryeministri Rama e lejoi Shqipërinë që të përdorej si vend bedel nga Izraeli për të bërë një luftë nga e cila shqiptarët nuk përfitojnë, por kanë humbur miliona dollar. Domethënë, milionat e dollarëve që janë dhënë Akshit dhe kompanive izraelite janë lekë të taksa paguesve shqiptarë. Edhe në këto momente që është rritur çmimi i naftës, që do rriten ushqimet, të gjitha këto janë haraçe që shqiptarët i pagojnë për Izraelin, sepse është Izraeli ai që bën luftra, dhe shqiptarët për fatin ton të keq kemi pak a shumë të njëjtin fat që kanë palestinezët, libanezët, irakenët, sauditët, katarezët, ku të gjitha këto vende myslimane po vuajnë nga politikat kriminale të Izraelit.